Dy ditë ka zgjatur arratia e Nojzit. Repiri shqiptar Rigels Rajku i shpallur në kërkim nga policia e Kosovës të dielën është kapur të martën në mbrëmje në Lezhë. Artisti famshëm është arrestuar nga policia e Shqipërisë bashkë me DJ-in e tij, Bater Bajaktarin, po ashtu i kërkuar nga policia e Kosovës. Të dy tani do të ekstradohen në Kosovë, tha policia shtetit. Rajku ndodhej në arrati së paku nga e diela kur policia e Kosovës e shpallej atë në kërkem për përfshirje në rrahje brutale të Medi Isenit, një personazh të famshëm në hapsiren shqipfolse në TikTok. Si për të mos mjaftuar me rrahjen e tiktokerit, reperi nga Durrësi e sfidoi për ditë të tëra shtetin e Kosovës. Dy ditë pas përgjakjes së Medi Isenit, Rajku mbajti koncert në një klub nate në periferi të Prishtinës, ndonse i denoncuar për lëndim të rënd trupor. Ishte kjo paraqitja e fundit e Nojzit në Kosovë pas sulmit që nga e enta, a i refuzoi ftesën e prokurorisë së PE-s për investim dhe u arratis në drejtim të vendlindjes së tij Shqipërisë. Sulmi fizik ndaj Medi Isenit dhe dhëndrit të tij ndodhi në një klub nate në pejë të mërkurën në mbrëmje. Mbi 20 veta pjesëtar të grupit që shoqëronte reperin Rajku e sulmuan me mjete të forta dhe grushte Isenin. Pa mjet pas ngjarjes ishin të rënda me viktimën që shfaqej i shtrirë në spital me plagë në pjesë të fytyrës dhe kokës. Iseni akuzoi për prerje në besë Arkimet Lushaj, një tjetër reper shqiptar që shoqëronte Rajkun në natën e sulmit. Edhe Lushaj u arratis pas ngjarjes dhe ndodhet në kërkim intensiv policor.